Në kul durës sot në banesën e një shtetasi me inicialet UM ka plasur një bombël gazi dhe është lënduar një 70 vjeçare e cila ndodhet në kujdesin e mjekve. Dhe është grupi hetimor i cili po punon për zbardhjen dhe rrethanat e ngjarjes. Si pa qëllim ne e sollëm në fakt në vëmendje, por si fenomen, ndoshta edhe për të ndërgjegjësuar dhe për të sensibilizuar të gjitha ata të cilët po na ndjekin, sepse kemi patur raste fatale nga bombat e gazit ku siç duket ka pra një lloj problematike në tregjet tona dhe janë institucionet ato që mbajnë përgjegjësi për ndërgjegjësimin e qytetarëve. Për rastin konkret, kam në telefon Artur Korrikun. Artur, përshëndes. Përshëndetje Aida, ka qenë një ngjarje e minutave të fundit, kur në një banesë në Manës të Durrësit, më konkretisht në fshatin Kullësh, një fshat rreth 10-15 minuta në këmbë larg qendrës para Manzës, në një banesë ka shpërthyer një bombël gazi dhe për këtë arsye një moshuar 70 vjeçare është dëmtuar, është njoftuar spitali i Durrësit dhe është transportuar ku po merr ndihmë mjekësore. Ende nuk dihet se cili ka qenë shkaku i shpërthimit të bombës. Ka qenë një defekt teknik, sepse aty është grupi i hetuesve që po merret me këtë ngjarje. Ka çuar përfaqësues të reparti zjarfiksave dhe kanë ekspertin e vet ata për të tilla raste, për të vërtetuar nëse bomba ka shpërthyer si rezultati i problemeve teknike siç thonë juve, apo ka qenë një pakujdesi e banorëve të zonës të banesës të cilët mund ta kenë lënë hapur, ka pasur rrjedhje dhe në momentin që i kanë vënë flakon e ka shpërthyer, pra jo është diçka që duhet të vërtetuar për të përcaktuar shkakun. Sidoqoftë që dimë është ka një të lënduar, e cila po merr ndihmën mjekësore, sipas dhënave paraprak rezulton se është rrezikut, është shesh rrezikut për jetën, por që duhet të marrim informacion më sakt pasi të marrim mjekimin dhe të bë analizat dhe ekzaminimet e çështës për të përcaktuar shkallën e dëmtimit të saj. Ndërkohë, Artur, si gazetar i vjetër, beson se është problematik dhe institucionet duhet veprojnë që nga mënyra se si mbushen dhe se si kontrollohen këto bombula gazi? Këtë besi pyetje në kuadrin e një lloji pune që ne kemi bërë me kolegët për të një sensibilizimi të qytetarëve. Padyshim, në Durrës janë regjistruar disa ngjarje të tilla që ne kemi raportuar edhe për median ton, ka pasur të tilla dhe në një rast bile në plazh pati pasoja tragjike sepse ata kishin një guzhinë që e bordonin të veçantë nga banesa brenda borë dhe ushem dhe shpërtimi i bombëlës dhe fatmirësisht nuk pati viktime, pati vetëm të dëmtuar lehtë në fjalë dhe shfati që shpëtonin, ndërkohë që problematika siç thua ti nuk është vetëm tek problemi teknik i shitjes i tregtimit, por edhe tek vendet ku ata shiten, mënyra si tregtohen, janë vende shumë të banuara poshtë pallateve ku janë me dhjetra dhjetra bombëla të mbushura, shpërthimi i njerëz është fatale pasi sepse ajo e pjeve, pra ka një mungesë zbatimit ligjit lidhur me kushtet e sigurisë që ata duan tregtuar dhe duan përdorur. Mirërisht fatkesish pra është që neve përdorim bombëlat viteve 60-70. Ato metalike dhe trasha janë bombëla shumë vjetra që bota i kanë tjerë dhe shpërdorimit i kemi marrë neve për përdorim. Ndërkohë që janë aplikuar të tjera standarde, janë bombëla të vështjellura me plastik dhe me një rrjet antizjarr, ata që po tregtohen ndërri që janë prodhimi i por që patjesisht pak familje i kanë bërë pronë të tyre, pasi pjesa më e madhe marrin bombëla metalike të vjetra për shkak të se janë më lirë se sa bombëlat që përmendëm më lart. Janë 150 mijë lekë një bombël 10 kg, kurse këto janë shumë më lirë se sa ky çmim. Dhe ky efekt ka bërë që edhe shumë familje të heqin dorë nga përdorimi i gazit dhe kanë kaluar tek përdorimi i energjisë elektrike. Janë me solla pianuar që harxojnë pak ekonomike dhe shumë më pak rrezikshme se sa bombëlat e gazit. Një nga ata jam dhe unë që po flas ka 2 vjet që kam hequr për këtë shkaqje sepse kisha frikë bombëlën e gazit. Mirë se ti je informuar, po ideja është të informojmë dhe qytetarët. Artur, unë të... Dhe është shumë mirë si veprim, po ideja është çfarë do të bëjmë gjithë së bashku në mënyrë që të mos kemi pasoja. Artur, do të ndanojmë rast pas rasti. Po, sigurisht. Të falenderoj, të uroj ditë të mbarë. Përshëndetje. Mirë, kemi qenë me kolegun Artur Korriku për një rast të shpërthimi të bombulës, por më herët ka qenë Elbasani në fokus, ku një prej bizneseve aty pati thuajse të njëjtën situatë, por fatmirësisht pa persona të lënduar.